Dhe mendojmë që në apel do ta zhbëjmë edhe këtë pjesë të vendimit. Në apel të paraqesim kërkesë dhe ka vend që gjykata e apelit të pranojë kërkesën tonë për krijimin e një akti të ri ekspertimi. Mendojmë që gjykata e shkallëzuar nuk ka vepruar drejt duke rrëzuar kërkesën për krijimin e një akti të ri ekspertimi. Kjo është thelbësore. Dhe mbi këtë pastaj gjykata e vlerëson. Ishte ndërtuar si akuzë mbi tashë theme dhe këtë ne qenë fillim të erë se kishim thënë që nuk kishte prova për vrasje.